mos si mbyll të gjitha dy erët. Suhejdi ibn Amri, Allahu e mëshiroft, së bashku me gruan e tij ishin në një udhtim. Gjatë rrugës, ata u ndeshën me disa plaçkitës, të cilët u morën të gjitha të hollat edhe ushqimin që kishin me vete. Pas grabitjes, plaçkicit u ulën të hanë nga ushqimi që vodhën, kurse Suhejdi t'ja tërhoqi vëmendjen udhëjsi plaçkitësve. Ai nuk ishte ulur me të tjerë të haj. I habitur Suhejdi tha: "Po ti, pse nuk ka së bashku me ta?" Ai ja ktheu: "Unë agjeroj." Suhejdi mbeti i habitur dhe tha: "Vjedh dhe agjeron." Udhëjsi plaçkitësve ju përgjigj: "Unë e lë një derë mes meje dhe mes Allahut, me shpresën se ndonjë ditë do të hynë në të. Allahu thotë në Kur'an: kërkoj falje për këtë Allahut. Allahu fal, më shiron." Një apo dy vjet pas ndodhis, Suhejli, po të njëjtin njeri e pa në haxh. Ishte kapur për mbulesën e Kabes, edhe ishte bërë njeri besimtar dhe adhurues i madh. Ky njeri i penduar, kur e pa Suhejlin e njohu më një herë dhe i tha: "A e mësove se kush e lën një derë mes ti dhe mes Allahut, një ditë nga ditët do të hynë atë?" O biri Ademit, i mjeri ti nëse i mbyll të gjitha dy erët mes teje dhe mes Allahut, edhe nëse je mëkatar dhe gjunahet të kanë mbuluar, do të vi dita kur ndoshta një derë do t'i hap të gjitha dy erët e tjera. Zot na fal gjunahet edhe na bëj prej të sinqertëve.